ka qysh pema jetës quhet. Po. Që mendoj se Adam e Eva e ka kenë pemë moll. Moll. As buluqi e sheg, nuk është moll. Ah. Jo, këtë tani po e dëgjoj për herë të parë. E ke në libër. E ke në shkruar dhe në libër? Pa, është libër, është libër, është fotografi e bile. Pra është... Mollë e fotografi. Është, mendoj që sheg, nuk është moll. Ah, të kjo pjesa këtu, po. Pra, shega konsiderohet pema jetës dhe jo molla? Jo molla. Pa, këtë kështë thonë to studimet e fundit, një fjallë. Hedhin, po, interesante, le ta marim në konsiderat edhe këtë pjesë, duke qënë se ka gjithë. Nuk e disi sa vërtet është, se zëtë marra autorësinun, nuk duhet marra dhe fajnë, në qëpëse nuk është vërtet. Në qëpëse nuk është vërtet. Po mirë, okej, le ta marim në konsiderat, duke qënë se ka gjithë këto mekanizma që u përshkruat edhe...